në rajon, diku te niveli 10.7%, pasi duhet thënë që për këtë vit nuk kemi statistika punësimi apo edhe të papunësis për shkak të arsyetimit se censi ndikoi në përbërjen e kompozimin e popullsisë dhe natyrisht që është dashur kohë, edhe pse kjo në fakt është tashmë tek kaluar. Por me ato të dhëna që kemi për vitin 2023 dhe çfarë janë bërë sondazhe në teren, rezulton që grup mosha 15-29 vjeç kanë një nivel papunësie mbi 22%, gjë që është dukshëm lart mbi mesataren e Shqipërisë. Natyrisht është lart edhe me mesataren e rajonit dhe gjitha kjo ndikon jo thjesht tashmë me atë që thuhet. Kjo s'ka të bëjë me largimin. Kjo ka të bëjë se çfarë ofrohet si treg pune dhe është një nga arsyet që ndikon te largimi dhe natyrisht vazhdon të jetë e tillë pasi masa nuk po merren për te asaj që shpreh si shqetësim në media nga ekspertët apo dhe nga përfaqësuesi i qeverisë, por realiteti qëndron kjo që është. Në mënyrën se si pastaj është pritshmëria për sa i përket lidhjes së këtij vendi të pune me ekonominë, natyrisht që nuk është një ndryshim që mund të ndodhi sot për sot, pasi do të duhet të ndryshojë dhe të diversifikohet struktura ekonomisë, po flas për rastin e Shqipërisë, e cila kryesisht tashmë varet nga ndërtimi, nga shërbimet dhe nga tregtia. Të tregta sektor kanë një moment të tillë që krijojnë problematika, sidomos në momentet që jetojmë në ekonominë e hapur, ku turizmi që dominon shërbimet varet nga ato çfarë ne kemi parë në vitet e fundit në aspektin e kufizimit të vizës shtetet, po varet dhe nga momente në të cilat zhvillohet sot politika, pra ato momente geopolitike të lidhura me konflikte, të cilat ndikojnë në kufizim dhe natyrisht ndikojnë dhe në shpenzimet e atyre që do të vinë dhe ngushton tregun. De facto, aq më tepër pastaj kur turizmi vetvete është një dëshirë e madhe e Shqipërisë, por është larg asaj të qenë të përgatitur për të pritur dhe për të trajtuar gjithë ato çfarë bien si të mira, si të këqija turistët, dhe këtu kanë parasysh për shumë problemin e asaj çfarë lidhet me investimet për sa i përket kanalizimeve, për sa i përket menaxhimit të mbetjeve. Pra, turizmi vetvete nuk duhet parë si një industri që vetëm zhvillon, por duhet menaxhuar dhe me kujdes. Nga ana tjetër, ndërtimi përsëri është një industri që nuk i josh tregun e punësimit në periudha afatgjata, pasi është një industri që në momentin që mbaron si cikël dhe është drejt përfundimit tashmë përsa i përket ndërtimeve civile, natyrisht që lë një treg bosh dhe këtu kemi të bëjmë dhe me pjesën e të rinjve. Në tërësi do thosha që të rinjt nuk janë të nxitur më nga ky treg pune, qoftë në Shqipëri, qoftë në vendet e rajonit, duke bërë dallim këtu deri diku më e avancuar është Serbia, e cila e ka diversifikuar portofolin e ekonomisë së saj dhe i ka mësuar më së shumti prodhimit, eksportit të cilin ne shikojmë të paktën në prodhimet bujqësore, por në një mënyrë më eksponenciale pastaj për sa i përket përshtatjes me tregun e ardhshëm, është Kosova, e cila ka potenciale që do të dalin në të ardhmen, dhe këtu kemi të bëjmë me atë që jepet në statistika, eksporti shërbimeve teknologjike të informacionit të Kosovës. Pra, në këtë rast, çfarë duhet bëjë Shqipëria është ajo që të marrë një model të ngjashëm midis Serbisë, midis Kosovës, pra të përfaqëson, dhe midis Maqedonisë, pra vendeve fqinje, për të alternuar dhe për të shërbyer si ekonomi komplementare aq më tepër tashmë që është procesi i Berlinit dhe gjithë ato nisma dhe projekte që synojnë pikërisht të ndërlidhin njerëzit, të ndërlidhin tregjet dhe të përfitojnë sa më shumë nga ajo që quhet tregu i përbashkët ballkanik.